telefoni im shpërtheu dhe çfarë kishte ndodhur e kuptova nga një mesazh i kolegut tim i cili më pyeste si je dhe çfarë i ka ndodhur makinës tënde. Ndërkohë unë isha mbi makinë duke dhënë makinës duke ikur me xhirime në jug të Shqipërisë. Dhe aty më dërguan linkun medias ku kishte dal lajmi. Në shkrim thuaj që unë po përqafohesha nga shoqja ime sepse e dëshpëruar sepse makinë, xhamat e makinës time ishin sulmuar dhe ishin dëmtuar gjatë natës për shkak të qëndrimeve të mia në një show televiziv në të cilin unë kam qenë pjesëmarrëse. Hapi që ndërmora ishte komunikimi me policinë. Policia më pyeti nëse unë isha dakord që ata të demantonin lajmin dhe unë i dhash miratimin tim. Sa bëra një deklaratë në të cilën thash që lajmi nuk ishte i vërtetë dhe xhamat e makinës time nuk ishin bërë shosh, se kjo ka qenë terminologjia e përdorur fjalë. Sigurisht ajo ka qenë një ditë shumë e vështirë për mua, sepse jo vetëm që lajmet nëpër portale janë shpërndarë si pika e ujit në vaj, por edhe familjarët, miqt, dashamirësit, ndjekësit që janë shqetësuar se çfarë mund të kishte ndodhur. Jam e bindur që arsyeja fakti që unë jam gruaja është një nga pesha më e madhe apo arsyeja kryesore se pse unë vazhdimisht sulmohem.